ftuar. Propozimi i Partisë Socialiste mbi pështetjen e pazargjive të Partisë Socialiste e kthen votën atyre që i thon vetes opozit në votë të një aneksi të Partisë Socialiste, një kamerdare për Edi Ramën. Së dyti jep një sinjal qartë kundër SPAK-ut, është aleancë anti-SPAK, sepse sinjali është ju i dënoni zyrtarët, ne i lirojmë me amnisti, kur në fakt dënimi zyrtarëve të çdo rangu, në veçantë për shembull, hetimi dhe dënimi drejtorëve të korruptuar, duhet të çojë në hetimin dhe dënimin e shefave të këtyre drejtorëve për gjezit politik të korrupsionit, sepse të gjithë e dimë që në këtë vend korrupsioni ka një përgjegjësi politike nga kryeministri dhe ministrat drejt drejtorëve. Duke amnistuar drejtorët dhe zyrtarët e dënuar nga SPAK-u për korrupsion, dalin hapur petat e lakrorit, kuptohet se cili është pazari me Partinë Socialiste. Është një aleancë anti-SPAK, ku shqetësimi vetëm është SPAK-u, shqetësimi vetëm janë të dënuarit për korrupsion. Njëkohësisht duhet t'i bëj një thirrje kujdo që e konsideron veten opozitar në atë sallë, t'i largohet këtij pazari të ndyr. Kjo është një kamerdare për Edi Ramën, kamerdare në një kohë kur qeveria e tij është zhytur në skandale korrupsioni dhe është po kështu një aleancë anti-SPAK. Partia Demokratike e refuzon këtë pazar dhe sigurisht mund të jetë pjesë e kësaj pseudo-amnistie nga e cila përfitojnë zyrtarët korruptuar, por nuk përfitojnë protestuesit që u ngritën kundër korrupsionit dhe kriminalizimit të shtetit.